diskutuam se kishte mbetur dhe një bashki për të përfunduar procesin e numërimit, ajo e Malishit, e cila ka përfunduar tashmë apo jo? Po jeta pak minuta më parë ka përfunduar numërimi i votave edhe në bashkinë e Malishit, pra e numëruar të 74 kutit e KZAZ-së së Malishit, ku kryeson bindshëm Partia Socialiste edhe në këtë bashki, e cila numëron 10.698 vota, e ndjekur nga Partia Demokratike me 5.792 dhe nga partitë e vogla më shumë vota ka siguruar Partia Socialdemokrate 1.003, Nisma Shqipëria bëhet 946 dhe Partia Mundësia në 296. Pra në këtë mënyrë, pas me mbylljen e numërimit në bashkinë e Malishit, ka përfunduar pra në total i gjithë numërimi në të gjitha bashkitë e Korçës, duke dhënë dhe rezultatin përfundimtar që 10 mandatet e Korçës ndahen 6-4 duke fituar bindshëm Partia Socialiste edhe në këtë qark. Duhet theksuar se rezultati ishte i thellë për Partinë Socialiste edhe në bashkinë e Devollit, që historikisht ka qenë një bastion i rëndësishëm i të djathtëve në këtë qark, ndërkohë pas mbarimit të numërimit për votat e subjekteve politike, do të nisë në bashkinë e Korçës, por dhe në bashkitë e tjera numërimi i votave të kandidatëve, pra votat preferenciale. Në orën 3 pritet që të nisë ky numërim në bashkinë e Korçës, por edhe të Malishit dhe Pogradesit, ndërkohë që numërimi i votave preferenciale ka përfunduar për bashkinë e Pustesit, ku në fakt ishte edhe bashkia e parë që dha dhe rezultatin në rang kombëtar, ku Partia Socialiste sigurisht që fitoi edhe në këtë bashki. Gerta, të falenderoj për